Një raport që publikohet sot nga Senati Amerikan thotë se operacioni rus për ndërhyrje në zgjedhjet presidenciale të 2016 ishte shumë i gjerë se sa mendohej. Qeveria amerikane përballet me një mbyllje të pjesshme të agjencive të saj, nëse Kongresi nuk arrin një marrëveshje shpenzimesh për murin kufitar me Meksikën. Kryeministra britanike Theresa May vazhdon të kundërshtojë thirrjet rreth një referendumi të dytë për shkëputjen nga Bashkimi Evropian. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni mes të tjerash, zyrtarët e Bashkimit Evropian anuluan një konferencë të përbashkët me kryeministrin e Kosovës Ramush Haradinaj për shkak të mospajtimeve rreth tarifave të Kosovës ndaj mallrave serbe, por edhe procesit të bisedimeve Kosovë-Serbi. Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara mblidhet sonte me kërkesë të Serbisë për të diskutuar mbi vendimin e Parlamentit të Kosovës për shndrimin e forcës së sigurisë në ushtri të Kosovës. Studentë të universiteteve publike në Shqipëri vazhdojnë sot për të 13 ditë protestën e tyre me 8 kërkesa ekonomike dhe akademike. Filloj me lajmet. Një raport i përgatitur nga hulumtues privat dhe që publikohet sot nga Senati Amerikan thotë se operacioni rus për ndërhyrje në zgjedhjet presidenciale të 2016 ishte shumë i gjerë se sa mendohej dhe se në platformat e mediave sociale vazhdojnë të ekzistojnë edhe sot operacione aktive të ndërhyrjes ruse. Raporti është hartuar nga firma e sigurisë kibernetike New Knowledge, me të dhënat që Komisioni i Senatit për çështjet e zbulimit ka siguruar nga kompanitë kryesore të teknologjisë Facebook, Twitter dhe Alphabet, kompania nëne e firmës Google. Kjo është analiza e parë gjithëpërfshirëse për ndërhyrjen ruse në mediat sociale. Raporti thotë se shtetas rus që punonin për një grup të quajtur Agjencia për Kërkime në Internet filluan të eksperimentojnë në forma të ndryshme në median sociale për të ndikuar tek zgjedhjet vendore të 2009-s dhe i zgjeruan operacionet në zgjedhjet e 2013-s duke përdorur Twitterin. Gradualisht puna e tyre u shtri në platforma të tjera me përdorim të gjerë si YouTube, Facebook dhe Instagram. Për fushatën presidenciale të 2016-s, raporti thotë se rusët u përpoqen të mobilizojnë votues konservator për të mbështetur zotin Trump, duke theksuar tema si të drejtën e armbajtjes dhe imigracionin. Shtetet e Bashkuara kanë ngritur zyrtarisht akuza penale ndaj agjencisë ruse për kërkime mbi internetin lidhur me ndërhyrjet në zgjedhjet e 2016-s. Prokurori special Robert Mueller po heton nëse fushata zgjedhore e zotit Trump kishte hyrë në bashkëpunim të fshehtë me rusët për të ndikuar tek zgjedhjet dhe nëse presidenti u përpoq të pengonte drejtësinë. Presidenti Trump ka mohuar të ketë patur bashkëpunim të fshehtë dhe cilëson hetimin e prokurorit Mueller gjueti shtrigash. 1/4 e operacioneve të qeverisë amerikane mund të mbyllen të premte në mesnatë nëse Shtëpia e Bardhë dhe ligjvënësit nuk bien dakord me një plan të rishpenzimesh, duke përfshirë financimin e murit të propozuar nga presidenti Trump për gjatë kufirin me Meksikën për të penguar emigracionin e paligjshëm. Shpenzimet për 3/4 e qeverisë tashmë janë miratuar deri në shtatorin e ardhshëm, por faturat e mbetura përfshin financimin për Departamentin e Sigurisë Kombëtare dhe paratë e mundshme për murin, një premtim ky i fushatës presidenciale të 2016-s të zotit Trump. Presidenti Trump ka kërkuar 5 miliard dollarët e para për murin që kushton 20 miliard dhe kjo kërkesë kundërshtohet me forcë nga demokratët dhe disa republikanë. Demokratët kanë ofruar një maksimum prej 1.6 miliard dollarësh për rritjen e sigurisë së kufirit, jo thjesht për murin. Javën e kaluar, presidenti tha se do ta mbyllte përkohësisht qeverinë nëse paratë për murin nuk përfshihen në projektligjin e shpenzimeve, por për të shmangur një mbyllje të agjencive qeveritare, ai gjithashtu mund të arrijë një marrëveshje për një plan të përkohshëm shpenzimesh që i mban të hapura të gjitha operacionet qeveritare deri në fund të këtij viti dhe madje edhe në vitin 2019. Nëse qeveria detyrohet të bëjë një mbyllje të pjesshme, ajo mund të jetë e shkurtër, ashtu si 2 raste të tilla në fillim të këtij viti, e para 3 ditë dhe e dyta vetëm 6 orë. Mbyllja më e gjatë në historinë e Shteteve të Bashkuara ka qenë ajo që filloi më 16 dhjetor 1995 dhe përfundoi 21 ditë më vonë.
Kryeministra britanike Theresa May hodhi poshtë thirrjet rreth një referendumi të dytë për shkëputjen nga Bashkimi Evropian ose për të hedhur në vot alternativa të ndryshme në parlament. Pas një jave të trazuar në të cilën ajo i mbijetoi një vot besimi dhe kërkoi ndryshime të minutës së fundit në marrëveshjen e arritur me Brukselin muajin e kaluar, Kryeministra May përballet tani me një bllokim të marrëveshjes në Parlamentin britanik. Në kushtet kur Bashkimi Evropian nuk është i gatshëm për lëshime, një numër në rritje politikanësh britanik po bëjnë thirrje për një referendum të dytë. Disa nga ministrat e zonjës May thonë se kjo mund të shmanget nëse qeveria teston me vot në parlament skenarët e ndryshëm të shkëputjes nga BE-ja. Parlamenti është thellësisht i ndarë për çështjen Brexit. Disa nga ligjvënësit favorizojnë alternativa të ndryshme për marrëdhëniet e ardhshme me BE-n. Një pjesë kërkojnë daljen pa ndonjë marrëveshje, ndërsa të tjerë janë që Britania të qëndrojë në Bashkimin Evropian. Zyrtarët e Bashkimit Evropian anuluan një konferencë të përbashkët me kryeministrin e Kosovës Ramush Haradinaj për shkak të mospajtimeve rreth tarifave të Kosovës ndaj madrave serbe, por edhe procesit të bisedimeve Kosovë-Serbi. Në takimin e sotëm të Këshillit të Stabilizimit dhe Asociimit, Bashkimi Evropian kërkoi heqjen e menjëhershme të tarifave, ndërsa kryeministri Haradinaj refuzoi kërkesën duke theksuar se problemet me Serbinë nuk mund të zgjidhen në mënyrë të pjesshme. Ai ka kritikuar edhe mënyrën e drejtimit të bisedimeve nga shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Takimi i radhës i Këshillit të Stabilizimit dhe Asociimit ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian përfundoi të hënën në Bruksel me anulimin e një konferencë të përbashkët për gazetarë dhe me një komunikat në të cilën Bashkimi Evropian kritikoi ashpër tarifat e vendosura nga Kosova ndaj mallrave serbe dhe nguli këmbë në heqjen e menjëhershme të tyre. Në një komunikat të zyrës së shefës së politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, thuhet se vendosja e këtyre tarifave dëmton interesat ekonomik të Kosovës dhe qytetarëve të saj dhe dëmton synimin e Kosovës për të qenë një vend tërheqës për investime. Para takimit të sotëm, zonja Mogherini dhe dy komisionarë të saj kishin kërkuar nga Kosova që të heqë tarifat dhe si kundërpesh kishin ofruar vënien e emrit të Kosovës në vend të atij të Emisionit të Kombeve të Bashkuara në marrëveshjen për tregti të lirë në Evropën qendrore. Por qeveria e Kosovës nuk ka pranuar një ofert të tillë. Kryeministri Ramush Haradinaj tha pas takimit se Kosova synon një marrëveshje gjithëpërfshirëse me Serbinë dhe nuk ka kohë për zgjidhje të pjesshme të problemeve siç është çështja e tarifave. Ai tha se ajo duhet të zgjidhet në një marrëveshje që nuk kupton njohje, ulse në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe antarësim në mekanizma ndërkombëtar për Kosovën. Ai tha se delegacioni i Kosovës ka kërkuar një trajtim të barabartë të saj duke vënë theksin tek liberalizimi i vizave, ndërsa ka ritheksuar kërkesën që bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë të vazhdojnë, por me një rol më të madh të Shteteve të Bashkuara. Kosova nënshkroi në vitin 2015 marrëveshjen e stabilizim asociimit me Bashkimin Evropian, si kundërshpërblim për angazhimin e saj në bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, e cila kundërshton pavarësinë e Kosovës, por hapi bisedimet për antarësim për shkak të angazhimit në bisedime. Bashkimi Evropian kërkon nga të dyja palët një marrëveshje detyruese gjithëpërfshirëse për normalizim marrëdhëniesh para se të përmbushë synimin për të bërë pjesë e bllokut. Por bisedimet tashmë kanë ngecur dhe Serbia kurrëzon vazhdimin e tyre me heqjen e tarifave, të cilat qeveria e Kosovës i vendosi më 21 nëntor në shenjë kundërvënie ndaj, siç u tha, fushatës agresive të Beogradit ndaj shtetësisë së Kosovës. Parlamenti i Kosovës griti të shtunën një ekip negociues dhe miratoi një rezolutë për bisedimet, e cila hedh poshtë mundësinë e diskutimit të tërësisë toksore të Kosovës. Vendimi i cili nuk pati konsensus, nxiti reagimin e Beogradit, i cili tha se ky është një veprim që i mbyll dyert e bisedimeve. Për zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara mblidhet sonte me kërkesë të Serbisë për të diskutuar mbi vendimin e Parlamentit të Kosovës për shndrimin e forcës së sigurisë në ushtri të Kosovës. Vendimi i cili u mbështet nga Shtetet e Bashkuara, Britania dhe Gjermania ngjalli kundërshtimin e NATO-s dhe të Bashkimit Evropian, që vlerësuan se nuk ishte koha e përshtatshme për një gjë të tillë. Vendimi u prit me zëmërim në Beograd, ku presidenti serb Aleksandar Vučić tha se votimi i Parlamentit të Kosovës është veprim që rrezikon qëndrueshmërinë e gjithë rajonit, ndërsa sulmoi ashpër Shtetet e Bashkuara për mbështetjen e ushtrisë së Kosovës. Ai do të marrë pjesë në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit për të paraqitur, siç u shpreh, të vërtetën dhe shqetësimet për krijimin e paligjshëm të ushtrisë së Kosovës.
Kosova përfaqësohet nga presidenti Hashim Thaçi, i cili para se të nisej për në New York tha se vendimi për ushtrinë është i pakthyeshëm. Të dy presidentët pritet të takohen në Bruksel të mërkurën gjatë një takimi të shefes së politikës jashtme të Bashkimit Evropian Mogherini me udhëheqësit e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor. Studentë universiteteve publike në Shqipëri po vazhdojnë sot për të 13-ën ditë protestën e tyre me 8 kërkesa ekonomike dhe akademike. Prej shumë ditësh është e njëjta gjendje në Tiranë. Kryeministri Rama thotë se kërkon dialog dhe shpreh dyshime se protestuesit po i përdor opozita për qëllime politike, ndërsa studentët thonë se duan thjesht të plotësojnë kërkesat e tyre. Ne po lidhemi tani drejt për drejt me korrespondentin tonë në Tiranë, Iliriana Golli, i cili ndodhet përpara ndërtesës së kryeministrisë. Ilirian, cilat janë të rejat e fundit nga protesta? Po Ilir, jemi drejt për drejt nga shëtitoria dëshmorit e kombit, ku vazhdon për të 13 ditë protesta e studentëve të universiteteve me disa kërkesa ekonomike dhe akademike. Pas 7 ditë protesta në Ministrinë e Arsimit, sot është dita e 6 që ata po protestojnë përpara kryeministrisë. Siç e shikoni, pas krave të mi janë disa dhjetra, por më herët në mëngjes dhe deri në mesditë ishin disa mira që e vazhduan protestën. Bravo! Ai është i vetëm, jemi gjithë poshtu. Le të pimo, të bëjmë vota transmetohet. Tu, është e gjithë Shqipëria. Kjo protestë është e studentëve. Se doja dalin. Protesta në ditën e 13 nisi në orët e para të ditës, kur studentët e mbledhur nëpër fakultete u bashkuan më vonë para selisë e qeverisë. Kryeministri Rama publikoi një foto nga ajri ku dukej një numër më i vogël protestuesish, ndërsa studentët thonë se numrat në tubim nuk kanë asnjë rëndësi përderisa të gjithë universitetet janë paralizuar nga protesta dhe në asnjë auditor nuk po zhvillohen leksione. Studentët kërkojnë të përgjysmohen tarifat universitare, të rritet buxheti për arsimin në 5% siç është premtuar dhe ata të marrin pjesë në bordet e menaxhimit të fakulteteve dhe në zgjedhjen e drejtuesve të universiteteve. Studentëve të universiteteve të Tiranës u bashkuan edhe grupe studentësh nga universitetet e qyteteve të tjera, Durrësi, Elbasani dhe Shkodra. Protestuesit kanë ndërprer studimet qysh prej 2 javësh dhe thonë se kërkesat e tyre janë të panegociueshme dhe se nuk do të bisedojnë me asnjë prej autoriteteve shtetërore dhe universitare. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka kthyer buxhetin e shtetit për rishqyrtim si një mundësi për të plotësuar kërkesat e studentëve që lidhen me buxhetin dhe ky diskutim është programuar për ditën e njëjtë në parlament. Kryeministri Edi Rama edhe sot komentoi në rrjetet sociale se protestuesit para zyrave të tij ishin veprimtar të opozitës dhe se ai priste të dialogonte me përfaqësues të studentëve. Por protestuesit student thonë se ata janë të fokusuar vetëm te kërkesat e tyre dhe se nuk po përdoren nga asnjë forcë politike për qëllime partijake. Zoti Rama mori pjesë në një mbledhje rutinë sot me drejtues të institucioneve kryesore të shtetit lidhur me luftën ndaj krimit të organizuar, ku mbajti edhe një fjalë të shkurtër pa ndonjë lidhje me protestën e mira studentëve. Vini 300 veta, dhe të drejtat tona nuk shkelen nga Tirani. Ne, të drejtat tona, do ta ekzistojnë si kush kushet aty. Populli qeverisë, populli. Ne jemi gjithë tu për drejtat tona, për drejtat e studentëve. Atëherë jemi përsëri drejt për drejt me kolegun ton Iliriana Golli në Tiranë. Ilirian, përse nuk ka qenë i mundur një takim ose një dialog i studentëve me kryeministrin? Cili është shqetësimi kryesor i studentëve? Po Ilir, studentët këtë detaj e kanë menduar qysh në fillim. Ata nuk kanë besim në negociatat me kryeministrin Edi Rama. Historia e negociatave të tilla, thonë ata, ka treguar më parë se sa herë që është negociuar me një kryesi, gjithmonë ato kanë qenë në dëm të protestuesve. Studentët thonë se nuk kanë përfaqësi, nuk do bëjnë negociata dhe askush nuk mund të flasë në emër të tyre, se ata kanë vetëm 8 kërkesa dhe ato thjesht duhen plotësuar, sepse janë pjesë e të gjitha programeve qeveritare dhe premtimeve elektorale të shumicës socialiste dhe nuk ka se çfarë të bisedohet. Edhe për faktin tjetër, sepse ata thonë se nuk janë teknokratë të hartime ligjesh dhe vendime qeverie, gjëra të cilat mund t'i hartojnë fare mirë zyrtarët e administratës shtetërore. Sa i takon shqetësimit ose dyshimeve të kryeministrit Rama se ata po përdoren nga partitë e opozitës,
Edhe vetë studentët thonë nga ana tjetër se ndoshta me këtë ftesë të vazhdueshme për t'i kërkuar dialog, edhe vetë kryeministri Rama do të bëjë një show mediatik me ta dhe kësaj ata i druhen. Po i lirë. Faleminderit Iliriana Golli për këtë lidhje drejt për drejt nga Tirana. Vazhdojmë me një material tjetër. Në Shqipëri, kolegji i posaçëm i apelimit vendosi sot shkarkimin nga detyrat e kryetarit të gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja për shkak të problemeve me pasurinë e deklaruar. Trupi gjykues arrin në konkluzionet dhe përfundimet e mëposhme. Subjekti i vlerësimit rezulton se ka në pronësi pasurinë të mëdha asa mund të justifikohet ligjërisht dhe njëkohësisht nuk ka deklaruar plotësisht pasurinë në përdorim të tij. Për këtë arsye nuk arrin nivel të besueshëm në vlerësimin e pasurisë në përputhje me nivelin 59.1 gërma A të ligjit numër 84 të vjeçëm. Ndonse Komisioni Pavarur i Kualifikimit e rikonfirmoi zotin Dedja në detyrë në muajin qershor me 2 vota pro dhe 1 kundër, pak javë më pas, komisioneri publik e ankimoi vendimin. Për blerjen e 2 apartamenteve dhe 1 tjetri në përdorim, zoti Dedja kishte deklaruar se përveç kredive kishte marrë edhe hua pa interes nga të afërm të familjes, të cilët sipas kolegjit posaçëm të apelimit nuk ishin në gjendje të justifikonin huat e dhëna me të ardhurat që merrnin. Gjykata kushtetuese prej disa muajsh është jashtë funksionimit, duke qenë se shumica e 9 anëtarëve të saj ishin dorëhequr ose u rrëzuan gjatë procesit të rivlerësimit. Me vendimin e sotëm të kolegjit të apelimit, i vetmi antar i konfirmuar është gjyqtarja Vitore Tusha, e cila ndërkohë ka kandiduar për të marrë drejtimin e kontrollit të lartë të shtetit. Në konferencën rajonale të mbajtur në Malin e Zi, një konferencë rajonale nxori në pak nevojën e rrëzimit të kufive politik dhe të paragjykimeve për t'i lënë hapësirë dialogut ndëretnik. Korrespondenti ynë Ali Sala njofton nga Podgorica. Konferenca rajonale Fuqia Kulturës dhe Shumë Kulturalizmi vure në duke krijimin e hapësirave reale për shkëmbimin ndërkulturor në vendet e Ballkanit Perëndimor. Korniza tematike e konferencës i referohet modeleve të njohura evropiane të bashkëpunimit dhe shkëmbimit të vlerave ndërkulturore. Tema që trajton konferenca, që është multikulturalizmi, kemi menduar që nuk ka vend më të mirë në Malzi se sa të diskutohet në një ambient multikulturor siç është Ulqini. Tema, siç thash, trajton multikulturalizmin, po nga pikpamja politikave multikulturore dhe praktikave të artit bashkëkohor. Domethënë, këto politika a përdoren thjesht si një platformë deklarative, apo realisht ndihmojnë në krijimin e kushteve dhe hapësirave për interakcion, për shkëmbim vlerash ndërkulturore. Në rajonin e Ballkanit ku vazhdojnë fërkimet politike, arti mundet të orientojë shoqërinë drejt perspektives europiane për t'i bashkuar komunitetet në dialogun ndërkufitar. Važan resurs za multikulturalizam, odnosno multikulturalizam. Zoti Lumović thot se arti është një element i rëndësishëm për shumë kulturalizmin dhe ideja e artit mundet të orientojë shoqërinë drejt perspektives europiane për t'i bashkuar komunitetet në dialogun ndërkulturor. Shumë kulturalizmi është nga çështjet më të rëndësishme për të diskutuar në rajonin e Ballkanit, duke ditur shbërjen dhe pastaj themelimin e shteteve të reja. Most important questions you can discuss in the Balkans. Why? So if you look in the history, you have this former Shkëmbimi kulturor në rajon ka nisur të krijojë hapësira reale, duke i bashkuar popujt dhe shtetet në aktivitete dhe manifestime shumë kulturore. Unë mund të thënë që gjatë 4-5 viteve të fundit ne kemi pas një sër ekspozitash në rajon, aq më tepër në Malin e Zi dhe në Ulqin, kujtoj një ekspozit në vitin 2013 përmes një projekti të IPA ndërmjet Shqipërisë edhe Malit të Zi, ku vetë Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi kishte pikërisht këtë rrugtimin e Marubit nga Mali i Zi drejt Shqipërisë. Konferenca Shkëmbimi kulturor dhe shumë kulturalizmi nxorën e padomosdoshmërinë në rrëzimet e kufive politik dhe të paragjykimeve për t'i lënë hapësirë dialogut dhe bashkëpunimit midis komuniteteve. Për Zërin Amerikës nga Ulqini, Ali Salej.
Gjatë vitit që po mbyllet, presidenti Donald Trump i shtoi detajet e reja doktrinës së tij politike Amerika e para, me politika që synuan shkundjen e institucioneve të ngritura pas luftës së dytë botërore. Do të flasin tani për temën se si po ndryshon politika e jashtme amerikane në administratën Trump. Kur Mike Pompeo mori detyrën e sekretarit të shtetit në muajin maj pas shkarkimit të Rex Tillersonit, ai premtoi të ndihmojë agjencinë të fitojë sigurinë dhe të formësojë politikën e jashtme të presidentit Trump, Amerika e para. Në një linjë me këtë, në një fjalim përpara një publiku thellësisht dyshues europian, zoti Pompeo tha se rendi ndërkombëtar pas luftës së dytë botërore kishte rrethuar si amerikanët, ashtu edhe ata. When treaties are broken, the violators must be confronted. Kur traktatet nuk zbatohen, duhet ballafaqohemi me shkelësit. Traktatet duhet të ndreqen ose të prishen. Në funksion të këtij qëllimi, Shtetet e Bashkuara në udhëheqjen e presidentit Trump u larguan nga marrëveshja bërthamore me Iranin, si dhe marrëveshja e Parisit mbi ndryshimet klimatike. Presidenti u vu dhe një numër zyrtarësh të lartë. Për disa analistë, zoti Trump po rikrijon një ekip më të bashkuar në mbështetje të platformës së tij. Aktualisht pas 2 vitesh ai rrethohet me besnik, me njerëz që janë të përkushtuar për të zbatuar vizionin e tij. Takimi i nivelit të lartë mes presidentit Trump dhe udhëheqësit Koreas Veriut Kim Jong-un në Singapur qershorin e kaluar nuk ka dhënë ende rezultate konkrete. Ndërsa ajo që rezultoi nga ato bisedime nuk dha shumë nga pikpamja e thelbit, në vetvete fakti që këto bisedime u zhvilluan ishte një arritje mjaft e madhe. Por zoti Trump u kritikua ashpër lidhur me takimin e tij të muajit korrik me presidentin rus Vladimir Putin. Takimi u pa nga shumë si miratimi i qëndrimit të zotit Putin mbi ndërhyrjen ruse në zgjedhjet amerikane të vitit 2016. Without a doubt, I would describe President Trump's meeting with President Putin. Padyshim do ta përshkruaja takimin e presidentit Trump me presidentin Putin në Helsinki si pikën më të ulët të politikës jashtme, jo vetëm për gjatë këtij viti, por të administratës Trump deri më tani. Vrasja e gazetarit të Washington Postit, Jamal Khashoggi, në konsullatën saudite në Stamboll, tronditi komunitetin ndërkombëtar javët e fundit. Por ndërsa e dënoi vrasjen, zoti Trump tha se do të vazhdojë të qëndrojë me një aleat të rëndësishëm, sikurse Arabia Saudite. Për disa analistë, ky qëndrim dërgon mesazh të gabuar tek qeverisjet autoritare në mbar botën. Ai i tha qartë se interesat ekonomik kanë më shumë rëndësi se sa vlerat morale. Sa i takon Kinës, vëzhguesit po përgatiten për një konflikt të mundshëm vitin që vjen, ndërsa 2 vendet kanë mosmarrëveshje lidhur me tregtinë, detin e Kinës së Jugut dhe sigurinë kibernetike. E ardhmja e kujdesit shëndetësor në Amerikë është tani më e paqartë se kur më parë pas deklaratës së një gjykatësi federal se ligji i administratës Obama për kujdesin shëndetësor është jo kushtetues. Në më pak se 2 vjet, presidenti Donald Trump ka zhbërë disa pjesë të rëndësishme të trashëgimisë së Barack Obamës, duke nxjerrë Shtetet e Bashkuara nga marrëveshja bërthamore me Iranin dhe ajo e Parisit për klimën, si edhe duke shfuqizuar një sër urdhrash ekzekutiv për çështje që nga imigracioni deri tek standardet e ekonomisë së karburantit. Tani një përpjekje republikane për të shfuqizuar ligjin për kujdesin shëndetësor që ka marrë emrin e zotit Obama ka shënuar fitore në gjykatën federale. Ishte një vendim i madh dhe shumë i mirë. Një gjykatës federal në Teksas ra dakord me prokurorin e përgjithshëm të shtetit republikan se Obamacare, që përdor subvencione dhe gjoba për të bindur amerikanët të blejnë sigurime private shëndetësore, është jo kushtetues. Mbi 10 milion vet janë të mbuluar nga sigurimet sipas ligjit që i ndalon kompanitë e sigurimeve të kërkojnë pagesa më të larta nga ata që kanë sëmundje kur aplikojnë. Demokratët janë të indinjuar nga vendimi i gjykatësit. Patjetër që duhet apelohet, por ndërkohë republikanëve do të duhet të përballen edhe një herë me pyetjen: a besoni që duhet kemi sigurime shëndetësore të përballueshme dhe që të mbuloj ata që kanë sëmundje në kohën e aplikimit? Mendoj se kjo ishte çështja kryesore që përcaktoi rezultatin e zgjedhjeve të fundit. Shumë amerikanë nuk e pëlqyen Obamacare kur hyri në fuqi, por ligji ka fituar popularitet dhe anketat kanë treguar se shumë votues në zgjedhjet për Kongresin në nëntor donin t'i ruanin dispozitat e tij mbrojtëse.
Udhëheqësit republikan të Kongresit nuk janë shprehur shumë për vendimin e gjykatës, ndërsa disa të moderuar brenda partisë kanë shprehur pakënaqësi. Vendimi i gjykatësit ishte shumë i gjerë. Ai mund të kishte mbajtur një qëndrim më të fokusuar dhe të godiste vetëm mandatin individual dhe të mos ta prekte pjesën tjetër të ligjit. Ligji ka klauzola shumë të mira që duhet të mbahen. Por presidenti Trump sheh një mundësi për të hartuar një ligj të ri. Nëse republikanët dhe demokratët punojnë së bashku, do të kemi një kujdes shëndetësor shumë të mirë dhe ashtu duhet ishte bërë që në fillim dhe do të ndodh, tani ka një shans të ndodh. Republikanët kanë argumentuar për një kohë të gjatë se askush nuk duhet të detyrohet që të blejë sigurime shëndetësore, por kanë kërkuar lehtësime në taksa për t'i bërë më të përballueshme politikat. Ndërkohë demokratët më liberal shohin një shans për diçka shumë më ambicioze se sa Obamacare në të ardhmen, mbulim shëndetësor universal të paguar nga qeveria federale. 300 artistë në zonën e Washingtonit u mblodhen për të prezantuar përmes artit vlerat amerikane. Ekspozita ka në qendër histori të imigrantëve dhe shërben si një deklaratë fuqishme vizuale se larmia është një ndër faktorët e fuqisë së Shteteve të Bashkuara. Kjo struktur banese ndërtuar brenda galerisë në qendrën kulturore Black Rock është mbuluar me 300 panele të krijuara nga 300 artistë. Secili nga panelet i kushtohet paraardhësve të artit që emigruan për në Shtetet e Bashkuara me ose pa dëshirën e tyre. Kemi 6 artistë, familjet e të cilëve erdhën këtu me anijen Mayflower, që mbritën në Massachusetts në vitin 1620. Ekspozita mbulon të gjitha prurjet kryesore nga Evropa, Azia, Amerika e Jugut, Afrika e deri tek artistët që janë vetë ardhur nga lindja e mesme para 1 apo 2 vjetësh. Alice West është jo vetëm bashkëorganizatore, por edhe artiste pjesëmarrëse dhe ja ka dedikuar punimin e saj gjyshit që u largua për t'i shpëtuar për ndekjes fetare në Rumani në 1900-ën. Ai bleu një pronë për biznes në Filadelfia. Shoqata historike e Filadelfias konfirmon se ndërtesa e tij ishte një ndër ndërtesat për ekudhurdhën e nëndeshme, një organizatë që ndihmonte sklevrit që shpëtonin nga pronarët në jug para luftës civile. Mu duk një histori shumë e bukur dhe shumë domethënëse për mënyrën se si përvojat tona në këtë vend janë të ndërlidhura. Projekti One House ishte ide e Art Watch, një organizatë e artistëve të zonës Washingtonit. Shoqata u krijuar rreth 2 vjet më parë për të krijuar projekte që përdorin artin vizual si mënyrë për të dëshmuar vlerat dhe parimet e Amerikës, demokracinë, përfshirjen, unitetin, tolerancën. Ky është projekti më i madh që kemi bërë deri tani. Artistët kanë preardhje familjare nga e gjithë bota. Ne përfaqësojmë një shtrirje të madhe globale, njerëz që erdhën këtu për t'i shpëtuar për ndjekjes, për të kërkuar një jetë më të mirë, për t'i shpëtuar varfërisë ekstreme. Struktura përfshin panele edhe nga amerikanët indigjen, artistë që e kanë preardhjen nga banorët e hershëm që jetonin këtu edhe para mbritjes së evropianëve. Të tjerët rrëfejnë historisë skllavërie. Kam pikturuar një pjesë të Afrikës pasi e dim pak a shumë se e kemi preardhjen nga një zonë apo pjesë e caktuar e kontinentit. Pikturova edhe një pjesë të Shteteve të Bashkuara, zonën e Karolinës së Veriut, pasi kanë zbuluar se kemi lidhje me këtë rajon. Megjithse të parët tanë u sollën këtu kundër vullnetit të tyre, ne besojmë tek ideali i shpresës dhe i mundësive. Yin Lee ka interpretuar largimin nga Korea e Jugut dhe mbritje në Amerikë. Për të përcjell këtë ide, kanë përdorur duart që thurin me shtiza fije të ngatruara dhe në këtë mënyrë simbolizoi largimin tim nga vendi për të ardhur këtu. Pastaj pjesa tjetër e punimit me shtiza simbolizon thurjen e një jete të re në atë dheun tim të ri. Ekspozita shoqërohet edhe me regjistrime zanore dhe xhirimet e artistëve duke rrëfyer historitë e tyre. Projekti mishëron një deklaratë fuqishme se ne kemi ardhur në këtë vend nga e gjithë bota, por ne mbështesim njëri tjetrin dhe larmia që përfaqësojmë përbën forcën. Këto ishin materialet për sonte, mirupafshim.
presents the following National Geographic program as we continue to explore the world around us. One of the visual mantras when we were hatching this Yellowstone article was, we want iconic landscapes with animals in. I ended up getting the Tetons, which